Kalojmë pyetje. Projektligji për auditimin e brendshëm në sektorin publik është kundërshtuar nga demokratët me argumentin se do të keqpërdoret për kallëzime në prokurori. Në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, deputeti Sherifeddin Shehu, duke e lidhur këtë ligj edhe me akuzat e ngritura ndaj ish-ministrit të Energjisë Florion Mima, tha se kjo qeveri po çon në prokurori raporte auditit të rreme. Me qese ditën e njëjtë, zoti Mima i tha disa fakte që nuk i pëlqyen ministrit Gjiknuri. Auditi bën raportin dhe shkon e bën kallëzimin në prokurori. Për këtë do të votojmë ne? Mos e joni të keq përdorni. A duhet të përdoret shërbimi i auditit për kallëzime në prokurori? Unë ju them jo. Brukseli thot jo. Dhe Brukseli ka luftuar që shërbimi i auditit të mos keq përdoret. Qeveria vjedh, qeveria nuk qeveris dot. Dhe qeveria akoma vazhdon dhe bën kallëzime të rreme në prokurori me raporte auditit të sajuara. Ky është realiteti. Për majorancën, ky ligj vjen në vazhdën e luftës kundër informalitetit. Cilësia e shpenzimeve nuk mund përmirësohet pa përmirësuar rregullat dhe legjislacionin që ne kemi në fuqi në drejtim të një menaxhimi më të mirë të shpenzimeve publike, ku instrumentat që janë në këto tre ligje, sinojnë këtë gjë. Sa, si, ku, përse dhe çfarë përfitojnë taksapagusit nga përdorimi i shpenzimeve. Dhe kjo nuk mund të arrihet pa përmirësuar instrumentat e auditimit, instrumentat e inspektimit dhe instrumentat e kontrollit. Sipas projektligjit, objektivi i auditimit të brendshëm është të ofrojë siguri objektive të pavarur të arsyeshme dhe këshilla për titullarin e njësisë publike, për përmirësimin e veprimtarisë dhe për rritjen e efektivitetit të sistemeve të kontrollit të brendshëm. Njësia auditimit ka varësi organizative dhe funksionale tek titullari i njësisë publike dhe raporton në mënyrë të drejtë për drejtë tek ky titullar.